Vllaznia U19 vazhdon serinë e fitoreve në kampionat dhe vazhdon rrugën e saj drejt titullit kampion. Në ndeshjen e rrallës atë të luajtur ndaj Lezhianeve të Brians në fushën sportive Reshit Rusi, ka fituar me rezultatin e thellë 6-0. Takimi është shoqëruar me një dominim total të kuqe bluve, të drejtuar nga trajnerët Beqir Rekaçi. Golin e parë të ndeshjes e ka shënuar Sulmosi Pusi, ndërkohë që në minutat e fundit të pjesës së parë kanë ardhur edhe dy gola të tjerë, fillimisht me anë të mbrojtës së tij Sufi dhe më pas me Palushanin. Kësaj pjesë e parë është mbyllur me shifrat 3-0. Edhe në të dytën ka vazhduar dominimi i ekipit Shkodran, që ka arritur të shënojë edhe tre gola të tjerë me anë të Palushanit, Smailit dhe Pusit. Në këtë mënyrë ka kompletuar fitoren e thellë me 6 gola. Me këtë fitore Vllaznia U19 është ngjitur në kuotën e 55 pikëve, duke mbajtur sërish vendin e parë në renditje, teksa ka lënë pas vetes ekipes i Partizani e Tirana. Nga ana tjetër, 17 vjeçarët nuk kanë zhvilluar një ndeshje të mirë ndaj ekipit të Internacionalit. Ka qenë ky i fundit që ka kaluar i pari në avantazh, por Repaj ka barazuar shifrat. Pjesa e parë ndeshjes do të mbyllej me barazimin 1-1. Në të dytën pritet që Vllaznia të ishte në sulm për të shënuar golin e fitores, megjithatë do jenë sërish miq që shënojnë, madje një gol shumë të bukur. Ndërkohë Çardaku në minutat e fundit të ndeshjes do të shënonte golin e barazimit dhe gjithçka mbyllet 2-2. Rezultat ky që mund t'i kushtojë këtij ekipi për play-offin. Megjithatë, objektivi i drejtuesve të klubit Vllaznia është padyshim evidentimi elementit cilësor dhe jo më kot ditën e djeshme kanë firmosur kontratën edhe me një futbollist tjetër të perspektivës, mbrojtësin Enesi Sufi. Ky i fundit bashkë me mbrojtësin tjetër Senat Hyseinaj janë grumbulluar sot me kombëtaren U19 dhe ky është një tjetër tregues i vlerave që ata disponojnë.